E pabesueshme, 60 vjeçarja lind fëmijë, por veprimi I burrit të saj do t'ju habisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ata pas shumë viteve ishin bindur se do të vdesin pa shijuar ndjenjën e të qenit prindër. Tashmë, në moshë mbi 60 vjeçare, burri ishte dorëzuar dhe nuk dëshiron të kishte fëmijë, por pavarësisht kësaj ai vendosi ta mbështesë gruan e tij. Trajtimet e mëparshme nuk kishin rezultate dhe në çdo rast, mundësia e tyre për të bërë prindër sa shkonte e largohej, por Atifa pati gjithmonë besim. Kur ajo mbeti 7 zën, nuk mendoj dy herë. Kur ju treguar se fëmija ishte vajzë, ajo ishte edhe më e gëzuar. Pas lindjes, kishte komplikime, por ata qëndruan së bashku. Foshnja kishte lindur me sukses dhe emrin ia vendosën Alina. Edhe pse ishte një vajzë e shëndetshme, sikur të gjitha foshnjat, ajo qante shumë. Kështu, burri nuk mundi të duroj më shumë dhe I la vajzën e ti dhe gruan e ti. Në moshën e shtyrë, Atifa kishte probleme shëndetësore, por nuk po hiqte dorë nga vajza e saj. Atifa vazhdoi të përkujdesej për vajzën e tyre.